Sot e lëshum lopt me Harunin, Bilbylin tem, edhe me Imranin. Bashkë po i lëshojna. Pra unë me erdhën pej gurbetit, mu më një mu mu më lëshu lopt. Hajde Imran, hajde. Pse e gjymë, pse ja? Ja, ja. Poshtë, poshtë, ta e quve keq. Hajde Imran, hajde Harun Bilbyla, hajde. Pej Gjermanisë kanë ardhë e po i lshojnë lopt. Se janë gjallnika. Dy bilbylat, tre bilbylat kanë ardhë te gjyshi. Tash t'honën na vjen edhe Luajdoni edhe Homza, kena mu bo kallabllak. Në me lu futbol. A jeni gëzu që keni ardhë te gjyshi? Po. A Imran? Po. A sheh gjysh këtu? Lopë, traktor, ato, kësha maskim. Edhe del kah du shtu në shpi tone. Jo në banesa në Gjermani me me mshel. Ma mirë në Kosovë. Hajde, Bilby, hajde. Bilbylat e me pi Gjermanisë kanal, sa larg po grahin lopë. Marak, vetë po shkujnë. Ha? Që që doja? Hajde, hajde. Haruni Taloja po laqen këtu në Kosovë. Në Republikën e Kosovës që e ka shpall Hashim Thaçi me 17 shkurt 2008-ën. Tash fëmijët jetojnë të lirë, Më dhe që unë gjonë, tash po laqen këtu. Hajde, Bilbyla, hajde, bravo ju kuftë. Allah të zot jeni. Veç vetë që po laqe sa shumë, mashallah. E tash të bilbylat e me po laqen. Hajde Harun, hajde Imran. Bravo. Kena me marrë talon nesër.